Në këtë lokal qëndruan personat që nuk lejonin kryetarin Lulzim Etemi të futej në objektin e komunës Leposaviçit një vit më parë. Por tashmë pronarët e të njëjtit lokal kanë kërkuar të regjistrohen si biznes, pikërisht tek kryetari aktual. Kjo pasi që aty janë hapur këtë javë zyrat e Agjencisë së Regjistrimit të Bizneseve që ju mundëson secilit biznes të regjistrohet e të paguaj tatim në institucionet e Kosovës. Në kohën kur televizioni ishte aty, zyrat ishin të mbyllura në arsyen se ishin në pauzë, edhe pse nuk ishte koha e kësaj të fundit. Edhe kur erdhe e shkoi koha e pauzës, zyrat e ARBK-s nuk u hapën. Megjithatë është nënkryetarja kësaj komune, Mariana Bogojevic, që thotë se ka interesim për regjistrim të bizneseve në këtë komunë. Në komunën tonë vepron RBK-ja. Ata kanë leje të lëshojnë certifikata, por edhe kanë të drejtë për të mbyllur bizneset. Deri më tani në numër më të vogël po mbyllen dhe më shumë po hapen. Bogojevic shton se momentalisht nuk dalin në teren, por që bizneset duhet të shkojnë për të regjistruar. I marrim kodet që regjistrohet biznesi dhe të njëjta dërgohen në Prishtinë. Orari i punës është prej orës 8 deri në 4. Numër të sakt nuk ka momentalisht të bizneseve që janë regjistruar. Nuk kemi staf për të dalë në teren dhe verifikuar ose regjistruar bizneset. Ata duhet të vinë në objektin e komunës. Sikur komuna Leposaviçit nuk e kanë fatin në njëjtë edhe ato të Zubin Potokut të Zveçanit. Qytetarët e këtyre komunave duhet të shkojnë në Mitrovicën e Veriu që të regjistrojnë bizneset e tyre. Numri bizneseve të regjistruara në 6 muajt e parë të këtij viti, sipas antarit të Asamblesë Komunale Betim Osmani, është numër i kënaqshëm. Kështu që vetëm sa e shikum në regjista, dikon 313 biznese, vetëm vitin 2024 kanë shpre interes disa për më hapë treja, disa për ndryshimin, disa për ndërrimin e dokumentet që i kanë pas nga ato tunmikot e deri tani. Kështu që i ka interes mjaftushëm, shpresoj që tash edhe komuna Leposaviçit dhe që ka hapë zyrën e vetë. Osmani insiston se duhet të ketë ndim nga nivelli qendror në rritje në numrit të punëtorve. Zyrat ARBK-s janë hapur me 15 janar të 2024-tës në Mitrovicën e Veriut.